Assalamu alaikum, shikues të nderuar. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi ju. Takohemi këtu për të realizuar së bashku emisionin tonë dhe tuajin të jetojmë në Islamin. Temën të sëndo të trajtojmë sonte është mungesa e edukatës, argument për dobësimin e imanit. Misafiri joni për këtë emision është hoxha i nderuar Hafezat Dauti. Hoqë nderuar, assalamu alaikum dhe mirë se erdhe. Aleikum selam, mirë se erdhe. Hoqë, a mund na tregoni pse duhet të flasim mbi këtë temë dhe sa është e nevojshme të flitë domethënë mbi këtë temë? Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falëndrimet, lavdrimet dhe gjitha adhurimet i takojnë Allahut xhallashanu wa xhalla jalalu, krijuesit të gjithësisë. Zotit të botrave, atë e adhurojmë, atë e lavdrojmë, atë e falëndrojmë. Dhe vetëm prej tij falje, mëshirë, ndihmë dhe udhëzim kërkojmë. Salavatet dhe selamet i qojmë pejgamberit tonë të dashur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij dhe gjithëve atyre të cilët kanë pasur rrugën e tij, janë duke pasur dhe do të pasojnë edhe më të tjerë deri në ditën e gjykimit. Shfrytëzoj rastin pasi për herë të parë jemi misafir i juaj në këtë emision, që t'ju falemendrojmë edhe juve për ftesën që na e keni bërë. Dhe po ashtu që urem sukses, shëndet në këtë emision edhe më të tje. Të një të nko, shfrytëzoj të falemendroj edhe televizionin TV Arta, televizion i cili me të vërtet ka dhënë një hapësir të flitit mbi këto tema të rëndësishme, dhe kjo duhet të jetë edhe shembull edhe për mediumet e tjera që me të vërtet të japën hapësir që për temat e këtilla edhe shumë temat të tjera të flitet edhe më tepër, nga se me të vërtet njerëzit apo besimtarët në këtë rrethin kanë nevoj që të ndëgjojnë fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala dhe fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim dhe kemi bindjen se sa për një informim të leshikuesve se në gjdo biset, në gjdo kuvent, në gjdo debat, ku flitet me fjalët Allahut subhanahu wa ta'ala dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë tema, të gjitha janë tema të rëndësishme. Por kjo temë, ato që edhe ju pjetët se sa është e rëndësishme të flitet në lidhje mbi edukatën apo mungesën e edukatës, për këtë me të vërtet sot njerëzit kanë shumë nevojë. Edhe ata, duke marë parasysh dhe jemi dëshmitar të kohës në të cilën jemi duke jetuar, kur jemi duke ndëgjuar për çdo ditë ankesat e shumta nga shumë njerëz të profileve të ndryshme. Edhe ata duke filluar nga më të vjetrit, duke ankuar se të rinjët nuk po sillen mirë dhe nuk kanë edukat aq sa duhet ndaj më të vjetrive. Po edhe në sjelltës ndëgjojmë të rinjët të cilët ankohen se të vjetrit nuk kanë edukat dhe nuk ja tregojnë rrugën e edukatës, nuk ja asfaltojnë rrugën e duhur, të cilët me të vërtet rinia ka nevojë që të mësoj nga më të vjetrit. Kemi ankesa të ndryshme dhe jemi duke ndëgjuar kur në familje ankohen nga farefisi, sjelljet e tyre, apo ankesat e prindrëve nga fëmijët e tyre se nuk janë të edukuar aq sa duhet. Ankes po edhe nga fëmijët të cilët ankohen se prindrit e tyre nuk kanë edukat ashtu siç duhet dhe çka duhet të jetë. Pastaj profesorët, arsimtarët ankohen nga nxënësit dhe anasjetët, nxënësit nga arsimtarët. Ankesat e bashkëshortëve, buri prej grave, prej grues, e gratë prej burave, fqinjë prej fqinjut, dhe kretë kjo të regon që me të vërtet o shumë e nevojshme të flitet mbi edukatën, dhe po ashtu duke marë parasysh tash në kohën, në këtë shekull të cilët jemi duke jetuar, vërrejmë mashtrimet të mëdha, vërrejmë intriga, hilje, hajni, përgullime, shpifje,
Dhe gjitha këto që i përmendëm deri tash, padyshim se janë mungesë edukatës dhe veçanërisht edukatës së mirëfillt islame, dhe kjo na bën që neve të flasim. Dhe sa i përket kësaj teme, me të vërtetë i këndon shumë rëndësi edhe dietarët islam, që vjen të përmendim vetëm disa prej tyre, për shembull Malik ibn Anas radiallahu anhu, thotë se kur është drejtuar një djaloshit duke i thënë, o vëlla im, mësoj edukatën para se të mësosh dijen. Abdullah ibn Mubarek ka thënë, ne kemi më shumë nevojë të mësojmë edukatën, të jemi të edukuar se sa për dituri. Po ashtu Imam Shafiu në një fjalë të tij thotë, unë e kërkoj të mësoj për edukatën, të mësoj për tërbijen, ashtu si që kërkon një nën djalin e vetë që e ka të vetë. Para me ndonë, kër e ka një djalë dhe i ka humbë, që ka bënë për ta kërkuar, ata ta gjenjë. Që ashtu thot Imam Shafiu, thot unë e kërkoj edukatën. Pse? Për shkak se me të vërtet është shumë e rëndësishme edukata, tërbija në rrethin tonë, në shoqërinë tonë, në familjen tonë dhe kështu me radhë. Hoç, a mund të na tregoni domethënë ndonjë ajet kuranor për edukatën dhe për moralin përgjithësi? Po ka shumë ajete, po edhe shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Islami jep shumë rëndësi edukatës. Mund themi se gjithë Kurani, nga se vetë kur është pjetë Aisha, gruaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e bija e Abu Bakr as-Siddikut, kur është pjetë për moralin, si ka qenë morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë morali i pejgamberit ka qenë Kurani. Do thotë kret Kurani është edukat, është moral. Për ne, sonë të vetëm do të përmendim disa ajetet të Kurani Kerimit, për të cënë Allah Gjellë Gjellalu hu në sotul Tawbe në ajetin 115, thot Allahu nuk e humbë një popull pasi që të ketë udhëzuar atë popull. Nuk e shkatron atë popull pasi të ketë udhëzuar. Në thot, kur jemi të udhëzuar, jemi të edukuar. Kemi moral të lartë. Dhe të vazhdojnë ajeti dhe të para se t'ju sqaroj atyre se për çka duhet të ruajtur. Normal, Kurani në mëson se si duhet të punojmë, si duhet të veprojmë, si duhet të jetojmë dhe për cilave gjana duhet të largohemi, duhet të ruhemi. Allahu është i gjithdijshëm për secilin sen. Dhe kjo fjalë fundit, inna Allahe bi kulli shay'in alim, që ka kuptimin se Allahu është i gjithdijshëm për secilin sen, në qoftë se kjo instalohet tek çdo njeri, se Allahu subhanahu wa ta'ala është mirë i informuar për çdo punë tonë që e bëjmë, për çdo vepër tonë që e bëjmë, padyshim se njeriu nuk mund të vijë deri te ajo që të sillet keq, i pa edukuar, të sillet keq me njerëzit e tjerë në përgjithësi. Pastaj po ashtu në një ajet tjetër, Allahu xhallahu xjalaluhu në suretul A'raf në ajetin 146, unë do t'i zbraps nga argumentet e mia ata të cilët pa pasur të drejt bëjnë krijelartësi në tokë. Çfarë kuptojmë nga kjo? Dhe me thonë, një njëri i cili nuk ka karakter të mirë, nuk ka edukat të mirë, nuk ka sjellje të mirë, sjellet krijelart në tokë, sjellet keq me njerëzit. Dhe me thonë, Allahu Gjelle Gjelaluhu na tregon në këtë ajet të Kurani Kerimit se do të zmbraps, do të largoj nga argumentet, nuk do t'i bëhen e qartë udhëzimi Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk do t'i bëhen të qarta argumentet të cilët flasin se ekziston Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe vazhdon ajeti duke thënë, të cilët edhe nëse shohin çdo argument, ata përsëri nuk do të besojnë. Dhe nëse shohin rrugën e shpëtimit, ata nuk do ta marrin atë rrugë. E nëse shohin rrugën e gabuar, ata do ta marrin atë rrugë. Këtë, pra këtë verbim që do të vabojë Allahu atyre që mos i shohin këta të vërtetë, është kretë shkaki se ata i konsideruan të reme faktet tona
dhe i lan pasdore ata. Kur jemi te ky ajet të Kur'anit të Kerimit për verbimin, vjen përmendet edhe fjala e Hasan al-Basriut, Allahu mëshiroft, i cili thotë se në një popull kur do të vijë koha kur njerëzit do të tregojnë dituri, kur njerëzit do të reklamojnë diturin dhe nuk do të tregojnë vepra si pas asaj diturie, dhe pastaj do të tregojnë dashuri me goj, ama me zemër do të urehen njëri me tjetrin, pra nuk do të kenë edukat dhe do të ndërpresin lidhjet farefisnore, lidhjet familjare. Allahu Gjellëshanu o Gjellëgjellalu mbita do të zbres mallkimin dhe do t'i verboj dhe do t'i bëj të shurdu që mos t'a shofin hakin. Dhe kjo ka të bëj që njëzit kur nuk janë të edukuar, pra është pëngesa e madhe që mos t'a afrohen udhëzimit të Allahu Gjellëgjellalu, mëngesë e imanit të tyre, shkak se ata pra nuk janë të edukuar ashtu si duhet. Pastaj kemi edhe ajetin tjetër të Kurani Kerimit, ku Allahu Gjellëshanu o Gjellëgjellalu të regon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në suratul Ahzab, dhe thot, ju e kishit shembullin më të lartë në pejgamberin e Allahut subhanahu wa taala. Kuptohet ai që shpreson në shpërblimin e Allahut, beson në botën tjetër, ai që atë shpresë e shoqëron duke e përmendur gjithmonë shpesh Allahun Gjellëgjellaluhu. Dhe normal kjo kuptohet se njeriu më i edukuar dhe që duhet të merret shembull për edukatën e mirë dhe për të larguar nga gjërat e këqija, padyshim se është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka jetë tjetër që Allahu Gjellëshanu thot, pra ka shpëtuar ai që e pastron vetveten, e ka dështuar ai që poshtërsoi vetveten. Pra ka shpëtuar. Çfarë pastrimi kërkohet këtu? Këtu tregohet të kërkon Allah subhanahu wa taala pastrimin e njerit, pra të pastrojë prej veseve të këqija, gjërave të këqija, dhe ai njeriu që ka pastruar vetveten, dhe është bërë i edukuar siç duhet në atë aspektin e edukatës të cilët kërkon Allah subhanahu wa taala, ai do të shpëtoj, kurse ai i cili e ka poshtërsuar vetveten e tij, ai do të humb. Sa i përket haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për hir të kohës, vetëm shkurtimisht, nuk duhet ndalem në komentin e tyre, nga se të flasish mbi këtë edukat është shumë kohë e shkurtur, jo vetëm një orë, por kërkohet edhe me ditë të tëra dhe kërkohet seminare, simpoziume, që me të vërtet dhe është shumë e nevojshme që të gjithë tash dhe imperativi kohës që flitet mbi edukatën, mbi sjelljen, mbi moralin, ashtu si duhet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur jemi bash pikrisht për të mungesa e edukatës, dhe ashtu e emërum temën, mungesa e edukatës, është një argument se imani i njerëzve është dobësu. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muslimani më i mirë është ai që ka moralin dhe edukatën e mirë. Pastaj thot, besimtari me besim më të plot është ai që ka moralin më të lartë. Thot, ai që do të jetë më afër meje në ditën e kiametit është ai që ka edukatën e mirë. Pastaj thot, gjëja që i çon njerëzit më shumë në xhenet është devotshmëria dhe edukata e mirë, pra morali i tij i lartë. Oç, ne e dim se jemi të obliguar si musliman të adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. A mund nga tregoni atë ndërlidhjen me edukatës dhe adhurimin dhe Allahut subhanahu wa taala? Këto është shumë me rëndësi të flitit, nga se me të vërtet tek na në shoqërinë tonë janë nda njerëzit në disa grupe, në disa pjesë. Disa mendojnë se në qëfë saj e falë namazin apo agjeron Ramazanin dhe e ka kri kretë urnin Allahut subhanahu wa taala. Mi për nanën tjetër nuk të regojt i mirë. Me sjelljen e tij nuk tregohet i edukuar as në familjen e vet, as në shoqërinë ku jeton, dëmton të tjerët dhe kështu mendon se i ka dal hakut me një fjalë dinit të Allahut xhalla xhelalu. Por edhe një grup tjetër që mbahet dhe thon se në qoftë se ka zemrën e mirë, është i edukuar dhe nuk ka nevojë për të përul Allahut, për të bërë namaz,
për të agjeru muajin e Ramazanit edhe kështu me radhë. Kurse kret obligimit adhurimit të cilët na ka urnuar Allah subhanahu wa ta'ala, namazi, Ramazani, zekati, të gjithë janë të lidhura ngusht, janë të lidhura ngusht me edukatë. Nga se obligimi kryesor për të forcu imanin, për të bërë besimtar, andaj është me të vërtet një kontrast i madh në qëfë se një njëri dheri sa është në gjami e falë namazin, i bën ibadet Allahot, dhe është kretësish një njëri qeter, dhe kur del për gjamije, kretësish një njëri qeter. A Allah Gjellë Gjellë hu vetë në ajetin Kur'anor, kur urdhron për namazin, qëfar thot? Ti le dhe atët që për të shpalet nga libri Kur'ani, fal namazin, nga se vërtet namazi i largon nga të shëmtuarat dhe të irrituar, nga gjërat e këqija. Pra namazi është shkak që njeriu të largon prej punëve të këqija. E përmendja e Allahut është më e madhe. Këtu kemi edhe një hadith kutësi që vlen të përmendet, ku thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin në kutësi thotë se Allahu xhallashanu xhalla xhelalu ka thënë, unë e pranoj namazin e ati që me ta, me atë namaz ma është nënshtruar plotësisht mua, nuk u sjell të keqe, pra nuk mbahet krijelart ndaj krijesave të mia, nuk ka vdekur duke vepruar gjunahe, pra është pendu, a në përmend për çdo herë dhe çdo ditë, është njëri që i mëshiron të varfrit, nevojtarët, i mëshiron gratë e veja dhe njerëzit me fatkeqësi. Wallaj, po që se marim këtë hadith, tash dhe të shojmë se sa njerëzit kanë nevoj në rrethin ku jetojmë. Tash sa mungon edukata, sjellja, terbia, me një fjalë, që neve njerëzit kanë nevojë për sjelljen tonë, për edukatën tonë. Dhe tash në qoftë se njerëzit të cilët e falin namazin, nuk sjellin mirë në familjen e vetë, me gratë e vetë, me shoqërinë e vetë, me fëmijët e vetë, dhe jashtë rrugës, çfarë kuptimi ka ai namaz, ai adhurim? Para mendoni sikur një njeri e ka falë namazin e sabahit, një prind, dhe qohet në mëngjes, dhe e jep mbeturinat të fëmijut të vetë, hudhin rrugë. Ose e falë namazin dhe kur del prej namazit, në punëtorinë e vete, apo në kompaninë e vete ku punon, i mashtron njerëzit. Nuk ja jep hakin, i tradhton, bën lloj-lloj dallavere. Shikoni se çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, ku thot imani ndahet në 70 e ca dek. Më larta prej tyre është dëshmia që nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe më e ulta është që të largosh një pengesë nga rruga ku pengojnë tjerë. Tash kjo më e ulta. E çfarë do të thonë që njeriu ti merr mbeturinat edhe ti hudh në rrugë? Dhe me thonë, kjo është nga mos edukata. Nuk ka ndiku adhurimi i badeti tek ai person. Por edhe ata nuk e kanë mirë që mendojnë se janë të edukuar dhe nuk i bëjnë dëm të qerve. Në qëfë se ai, një person i cili nuk e adhuron Allahu subhanu wa ta'ala dhe i ka prish raportet me Allah, e ka trathuar me një fjalë Allah, çka mund të bëj ai me të tjerë? Ai mund vetëm të shtiret apo për si e fatje tregohet para të qellëve sa është i mirë, por më i dhan mundësia të cilët me të vërtet ka do të shtjellohen në tema inshallah në emisione të tjera, që me të vërtet tregon se neve kemi mungesë të edukimit, dhe kështu njerëzit të cilët janë ndarë në këtë mënyrë është shumë e dëmshme. Po ashtu edhe agjerimi, kur flet e dim se është folë në muajin e Ramazanit, edukatën që e jep agjerimi si obligim, po edhe zekati, edhe kështu me radhë.
Hoç, a mund të na tregoni se si njeriu mund ta ndryshojë sjelljen e tij apo edukatën? Kjo është shumë e rëndësishme, nga se ka shumë njerëz që mendojnë se nuk mund të ndryshojnë njerëzit karakterin. Dhe përdoret një shprehje të na, si fjale urtë, se ujku qimen e ndron, ama tabiatin nuk e ndron. Nuk është e vërtet tek njerëzit. Allahu Gjelle Gjelalu njeri unë e ka krijuar me logik të mendon, me zemër të shëndosh. E ka krijuar njeri, dhe kjo është e mirësia më e madhe që Allah ja ka dhanë njeriut. Dhe shumë herë njerëzit, kërë ndëgjojmë thonë se jo, nuk ka mundësi një njeri që ka vje deri gjithash të bëhet i mirë, ose një njeri cili ka qenë arrogant, pastaj të bëhet modesti. Dhe kështu me radhë. Mirë po, wallahi është e mundur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dituria fitohet me të mësuar. Urtësia duke praktikuar dhe durimi duke qenë i duruar. Me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendos një rregull që thotë se ka mundësi që njeriu të ndryshon. Të ndryshon karakterin, të ndryshon moralin. Shembull për këtë kemi shumë. Veç në ishtë në kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, sahabët si kanë qenë para udhëzimit. Por edhe në kohën e sotit, realitetin e të regon që neve kemi pa njëri i cili ka qenë dere gje ndë një pun të keqe. Mirë për dal nga dal, duke ndëgjuar hadisin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, duke instaluar besimin në kokën e ti, në bindjet e ti, në shpirtin e vetë, bindjen dhe Allahu subhanu wa ta'ala, duke shtuar frigën që ka ndhe Allahu Gjeleshanu, dhe kemi vërrejt se aj ka ndryshuar plotësisht. Dhe është këthi rrugës Allah, është bëj i mirë në familjen e vetë, pëspari, është bëj i mirë në shoqërinë, të cilët me të vërtet i ka bëj që të habitin e dhe të tjerët. Por ma smirti, është që neve, si musliman, edukatën mos të alam që ma dhonë, ndoshta pak ka zamet mundim, mirë po gjdo gjohë në qofë se dëshiron njëriu ka mundësi të arë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur na ka mësuar se në një hadith që thot se çfarë mund një njëri një prind t'i lande fëmiu të vet, ka thënë babai nuk mund t'i dhëroj asgjë më të bukur fëmijës së vet se sa edukatën e mirë. E këtu pakës mund ndalimi është thuet, flitet se nuk mjafton vetëm një print për ta edukuar një fëmijë. Për shkak se kërkohet një katund, një fshat, kërkohet edhe shoqëria. Mirë po dal nga dal. Me ndihmën e Allahut xhalla xhelaluhu, me vendosmëri të plot, njeriu ka mundësi që të ndryshoj edhe të bëhet i mirë. Po ashtu Abdullah i Biri Omerit radhiyallahu anhu ka thënë, edukoje bukur birin tënd, sepse prej ti për të je përgjegjës se si e ke edukuar dhe me çka e ke edukuar. Të thotë mendimi, qëllimi, rolin tonë që neve duhet ta kemi si prind, duhet ta kemi që në fillim, pra që edukatën që ja apëm fëmijëve tonë, por normal kuptohet se nuk mund t'i apëm edukat fëmijët tonë qofse vetë ne nuk kemi edukat. Andaj, si shoqëri, neve duhet të punojmë edhe duke e kujtuar dhe duke instaluar besimin në Allahun Gjellëshanu e Gjellëgjellalu e kështu më rahë. Hoq, a mund në tregoni apo të në thoni qëfar fitojmë dhe qëfar humbim nëse ne si persona apo si shoqëri nuk japim rëndësi edukatës? Mund të humbim shumë dhe mund të fitojmë shumë. Me një fjalë, fitojmë gjennetin e Allahut dhe humbim gjennetin dhe shkojmë gjennem. Po si është kjo? Po, valla. Në qofë se njerëzit nuk i japën rëndësi edukatës islame dhe nuk ndikon kjo problem që njerëzit ta marën pak si seriosisht këtë punë, atëherë vërtet do të humbim shumë gjëra dhe nuk do të fitojmë atë që duhet. Shkurtimisht, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më garantoni 6 gjëra, ju garantoj xhenetin. E para ka thënë,
nëse folni, flisni, nëse thoni diçka, thoni gjithmonë të vërtetën, që ka të bëjë me edukatë. Mbajeni fjalën nëse e jepni, pra zbatoni premtimet, që ka të bëjë me edukatë. Qojnë amanetin në vend, ruajnë nderin tuaj, e pesta ulë në shikimin, ruani duar tuaja, mos i bëni keq njerëzive. Dhe me thonë, pejgamberi ka garantu kush ka këtë edukat, që kur fol, fol bukur, fol mirë, nuk i ofendon njerëzit, nuk i shan njerëzit, nuk përgojon. Ka thonë, këto gjashtë gjëra janë çështje të cilët kush i garanton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i vepron këto gjashtë që i përmendëm, padyshim se ai do ta fitoj xhennetin e Allahut azza wa jall. Pastaj në një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse Zoti i dëshiron ta shkatroj dikën, ja hek atij ndjenjen e marrës, ndjenjen e turpit. Kur i hiqet ndjenja e turpit, atëherë do të filloj t'i urej njerëzit. Pastaj ki ku do të filloj t'i urej njerëzit, edhe njerëzit normal dhe sigurisht do të fillojnë ta urejnë atë. Nëse urejt nga njerëzit, ati atër i hiqet emaneti. Kur i hiqet emaneti, do njëhet tek njerëzit si tradhtar dhe jo si i besueshëm. E nëse i ndodh kjo, do të hiqet ndjenja e mëshirës, e nëse i hiqet ndjenja e mëshirës, do të mbetet njeri i mallkuar larg mëshirës së Allahut, Allahumma sabaft. Dhe askush nuk do të kishte dashur që të jetë larg mëshirës së Allahut. Dhe këtë këto që i përmendëm ndodhen si pasojë e mungesës së edukatës, kur njeriu nuk sillet mirë, e largon turpin, largon marrën, amanetin, e gjitha të tjera dhe vjen deri te ai moment që tek Allahu xhalleshan ve xhalle jalalu të jetë mëshirë Allahut të mos e kaploj atë njeriu. Prandaj ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, turpi dhe imani janë dy barras. Nëse njëna ngritet, ngritet edhe tjetra. Nëse njëna bie, edhe tjetra bie. Prandaj ka shumë lidhshmëri çështja e imanit, besimit me çështjen e karakterit, çështjen e atë që e përmendëm. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thon, nuk është prej nesh ai që nuk i respekton më të vjetrit, më të moshuarit, nuk u mëshiron më të rinjët, më të vegjëlit, dhe ai nuk i nje të drejtat e dietarëve, do të thonë nuk i nderon dietarët. Pra pejgamberi ka thënë nuk është prej umetit tim, nuk i takon umetit tim një person apo një njeri i cili nuk i respekton të vjetrit. Do të thonë humb shumë nëse nuk mbahet edukatës apo sjelljes të cilat na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vlen të përmendëm nëse kemi kohë, nuk e di sa edhe sa kemi kohë për të folur, por inshallah do të jetë e dobishme. Erdhën një herë dhe i than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një grua, thon ja Resulullah, filan vendi një grua falet. Përveç peskove të namazit, ajo bën ibadet edhe vullnetar. Agjeron plus përveç muajit të Ramazanit bën agjërim edhe nafile, jep sadaka përveç zekatit dhe kështu me radhë. Mirë, po ka një problem, i shqetëson fëmijët e vet. Me gojën e vet ajo shpif për ta, përgojon, bën dëm. Çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Tha ajo grua vendin e ka në zgjarmin e xhenemit, Allahu na. Pastaj i than për një grua tjetër, i than ja Resulullah, filan vendin një grua e fal namazin, ama nuk fal tepër, vetëm peskohet e namazit. Agjeron vetëm muajin e Ramazanit, jo tepër. Jep zekatin edhe kështu me radhë, mirë, po nuk ankohen fqinjët e saj, familjes e saj, farefisi e saj, nga goja, nga shpifjet e saja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ajo është banore pre banorëve të xhenetit. Dhe me thonë, edukata dhe sjellja që është në lidhshmëri me urnat e Allahut xhalla xhelalu, pra ka mundësi që njeriu ta çon në zjarrin e xhenemit edhe ta shpëton në xhenetin e Allahut. Në një hadith tjetër po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte si zakon gjithmonë i pjet të dertet të njerëzive, dhe ndodhi një herë shokëve të vet ju tha, a e dini kush është njeriu i shkatruar, njeriu i humbur, njeriu i falementuar? Normal si ata njerëzit me një herë shokët e pejgamberit thënë, po i humbur është ai cili nuk ka para, nuk ka dinar, nuk ka pasuri,
edhe për në me pje degën, kush është i falementuar qaj që s'ka, ka humb, jenë shkatruar paret pasurë dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha jo, nuk është i falementuar ai. I falementuar, tha, është një njeri i cili ka fal namaz, ka agjëruar Ramazan, ka dhënë sadaka, ka bën punë të mira në këtë dunja. Mirë po, ai sa ka qenë në dunja, dikën e ka shajt, e ka ofendu, i ka hinë në rhak, i ka vjet, i ka bëndë një dëm, e ka nënçmu, është qëllë me një fjalë, i pa edukuar ndaj njerëzive dhe ndaj shoqërisë dhe ndaj familjes të cilët ku ka jetuar ai. Dhe në ditën e gjykimit, kur do të vjen tek Allahu Gjellëshanu, normal, me ato punët e mira që i ka bë, dhe ata do të kërkojnë hakin prej ti. Dhe qëfar do të ndodhë atër, thot, ai do të që ajape prej punve të veta të mira, do të ajape atinë të cilët ju ka hi në rhanë këtë dënja, i ka nënçmu, i ka shajt, i ka ofendu, ju ka bërë keq me një fjalë. Ka qeni pa edukuar. Dhe kur do t'i mbaron ato punët e mira, pastaj do të fillojnë që t'i marë gjunahet atinë të tjerëve. Dhe kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ky njeri është i falementuar, i humbur, Allahu na ruaj. Hoç, është një fjalë ku disa herë kemi dëgjuar, do t'ju citoj. Popujt mund të ekzistojnë derisa kanë edukat, moral. E nëse humbet morali i tyre, atëherë humbin edhe ato. Çka mund të na thoni për këtë? Kjo është shumë e vërtetë. Dhe historia tregon se popujt derisa kanë qenë me moral të lartë, kanë pat edukat, kanë ekzistuar, kanë ecë për para, janë zhvilluar në çdo aspekt. Dhe kur ka filluar që të bjen edukata, të bjen sjellja, normal që historia ka treguar se janë zhdukur shumë popuj. Këto e vërtetojnë edhe vetë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam drejtuar popullit të vet apo fisit të tij në atë kohë, duke ja bërë të qartë se mbretërit apo popujt mund të ekzistojnë vetëm se sa kanë moral dhe sa kanë edukat. Dhe kur zhduket edukata, atëherë zhduket edhe popull. Për këtë tregon Enesi radiallahu anhu, tregon se derisa ishim të njëjtë me disa shok në një dhomë, erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i vut durrët tek dera. Dhe tha, udhëhecit janë prej kureshitëve. Juve ju është dhënë një obligim i madh. E kisht fjalën për njerëzit që udhëheqin atë popull. Dhe kjo është me të vërtetë një obligim. Edhe kanë shumë shpërblime tek Allahu Xhelashanu kur është një udhëheqës në një popull, i cili është i edukuar mirë, i sjellshëm ashtu siç duhet, nga se siç ka thënë edhe Hasan al-Basriu, janë tre gjëra të dëmshme me një popull. Dëmi më i madh i atij populli janë tre gjëra. Ka thënë para, në qoftë se është gjendet një udhëheqës tek popull, të cilët populli i nënshtrohet, e votojnë. E duan, mirë po ai pastaj i tradhton. Kjo është më e keqe që mund ta kaploj një popull. Kjo është mungesa e edukatës apo. Pastaj ka thënë fqiu i keq, i cili gjithmonë e ke një koshi, një fqi, është gati që çdo të keqe ta përhap. Kurse të mirat ti mbulon. Dhe varfëria e madhe. Varfëria ku nuk ndihmohen njerëzit njëri me tjetrin. Dhe për këtë tregon se kjo është shumë e rëndësishme, pra kur flitet për shkatrimin apo humbjen apo mungesën e edukatës, karakterit, moralit tek njeriu, edhe veçanërisht si popull, me të vërtetë shkon në zhdukje. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, kjo është obligim i madh për ju. Ata e meritojnë këtë nëse i bëjnë tre gjëra, ato që kanë të bëjnë me edukatë. Ka thënë para, kur t'ju kërkohet mëshirë, të jenë të mëshirshëm. Pastaj kur gjikojnë drejt, dhe e treta, kur t'japin premtimin, ta plotësojnë atë, e kush nuk i bën këto, mbi ta është mallkimi i Allahut, është mallkimi i melajkeve dhe është mallkimi i njerëzive në përgjithësi. E në qëfë se një popull apo njerëzit të cilët udhëheqin atë popull i kaplon mallkimi i Allahut, i kaplon mallkimi i melajkeve, i kaplon mallkimi i njerëzive, çfarë mund të pritet,
sukses tek ai njeri. Para mendon, sikur në një kompani, njerëzit që punojnë, punëtorët, nuk kanë sjellje të mirë. Asnjëri nuk i beson njëri tjetrit. Gjithmonë çohen mëngjes, vjen në punë, duke u shajt, duke u ofenduar. A mund të jetë i suksesshëm? A mund të ekzistojë ajo kompani? Apo në një ndërtesë, në një pallat, ekzistojnë njerëzit të cilët çdo ditë sabah çohen edhe duke u shajt, njëri duke plan për plas derën, duke mos tregu edukat. A mund të jetohet aty? Ashtu është edhe një popull, një shoqëri, në qëfë se nuk kanë edukat, me të vërtet është rëndë. Gjithashtu, vlen të përmendet dhe një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thotë, kur ja don të mirën Allahu një popullit, udhëheqësinë e tij o ia jep të urdhve. Njerëzit që kanë urtësi, njerëzit që kanë karakter, e marrin. Edhe pasurinë Allahu ja jep atër bujarve, të cilët japin, ju ndihmojnë. E kur ja don të keqen, një popull të cilë pra shkatrojt karakteri, shkatrojt morali, bëjnë vepra të këqije, Allahu sjell mbi ta udhëheqësi të cilët e marrin me ndje letët dhe nuk dinë si të udhëheqin dhe pasurinë ju ajep kopracëve të cilët vetëm për veti mendojnë dhe nuk ndihmojnë të tjerët. Oq, për hir të kohës, cili do ishte mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Mesazhi më të mirë se fjala e Allahut Azza wa Jall nuk mund të gjejmë. Andaj për sonte unë kam zgjedh vetëm një ajet të Kur'anit të Kerimit, të cilët mendoj se do të jetë i qartë. Thot Allahu Jalla Shanu në Suratul Ar-Rum, ajetin 31-32, dhe thot dhe përqendroni në atë fe të kthyer sinqerisht tek ai. Nuk duhet me u marrë kjo punë me hajgari, me loj, me jo seriozitet. Por Allahu kërkon që neve gjitho punë që ta bëjmë me seriozitet. Dhe t'i kthemi Allahu Gjelle Gjelalu dhe t'përqendrohemi ashtu si gjduhet. Dhe vazhdojnë ajeti të keni frikë nga Allahu, prej ati, dhe falë në namazin, dhe mos u bani nga idhujtarët, të cilët e përçan fejnë e tyre, dhe undan në grupe ku se cili grup i gëzohet idejës së vetë pastaj. Pandaj, prej ne shkërkohet që të edukohemi, të forcojmë bindjen tonë, të forcojmë imanin tonë, të jemi prot devotshmëris, e jo plan prishjeve, të jemi për bashkim, për unitet, dhe të themi jo për qarjes, të dëshirojmë të tjerëve ato që ja dëshirojmë vetës tonë, të respektojmë të tjerët ashtu si që dëshiron që të në respektojë dikush neve. Dhe kjo është me të vërtet ajo të cilët e ngjall natyrën e njeriut, nëse njeriut është krijuar për këtë, të adhuron Allahun, të sillet mirë me njerëzit, të ketë një edukat të përkryer dhe kështu me radhë, dhe këtë Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelaluhu e ka përsëritur shumë herë në Kur'an, dhe vlen të përmendet ajetet në suratul Tin, ku thotë Allahu Subhanu ve Teala, vërtet ne e krijuam njeriu në formën më të bukur, pastaj e zbritëm atë në më të ultin e të ultëve. Pse? Se nuk u sol mirë me Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Nuk veproj ashtu si pas porosive të Allahu Gjellë Gjellalu, mirë po këtu, Allahu e dalon. Përveç atire që besuan dhe banë vepra të mira, ata kanë shpërblimet të pandërprer. Pra, Allahu nuk e ul një popull, nuk e ul një njëri i cili beson Allahun dhe banë vepra të mira. Hoq, ju falenderojmë për kohën që ndajtët, lusim Allah subhanahu wa taala që është problem e gjenë të lëfridaus. Amin, inshallah. Shkuës të ndëruar, kjo ishte të rase për këti emisioni. Në këtu, do të ndahemi bashkë takohemi në emisionin e radhës. Dere atëherë, qofshin në mbrojtjen Allah subhanahu wa taala. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.